Për shpëritjet e shpirtit u titulua libri parë me poezi i autores Albina Trebicka, i promovuar sot në ambientet e bibliotekës së qytetit Korçës, në një mjedis sa të ngroht aq edhe letrar. Mësuesja mjaft e dashur e gjuhë letërsisë, e cila ka nxjerr breza të tërënxënësish, sot në pension, vjen me këtë libër pas vitesh të gjata të shkrimit të poezive, të cilat lexoheshin dhe admiroheshin për stilin e tyre dhe mesazhet që përcillnin, vetëm nga rrethi i saj ngushtë. Albina Trebicka thotë se për shpëritjet e shpirtit, të cilat u derdhën në përvargje, shkuan te shpirtrat e të tjerëve, të cilët e nxitën dhe mundësuan botimin e këtij libri. Ajo i përkufizon poezitë veta si të shkurtra, të ngjeshura, me pak fjalë, por të thella, të cilat kryesisht flasin për dashurinë. Për shpëriti shpirti dhe u derdhën në përvargje. Vargjet e mia vajtën tek shpirti të tjerëve dhe sot të gjithë janë mbledhur këtu për të murruar mua, për kënaqësinë e tyre. Për gjithë çka që unë kam ndëruar dhe sot u bë realitet. Tematika është e larmishme, po dashuria është në vendin e parë. Dashuria në lindje dhe në mbarim, jo gjithmonë e jetuar, e përjetuar. Pra është marrë dashuria në aspekt të gjerë. Plus tematikës tjetër për ADHD-un, për autizmin, për dashurin për Korçën, e të tjera e tjera, por dashuria është e parë. Poezia ka qenë brenda meje që nxënëse. Është mbledhur, dhe da shi shpërtheu të ky libri parë që mund tjeti pari dhe i fundit ose ndoshta vazhdim. Vetëm poezi, poezin e shkurtër, poezin e ngjeshur, poezin me pak fjallë për shumë të thellë. Ka qenë mikja autores, ish mësuesja e gjuhë letërsisë Loreta Samara, e cila ka mbajtur fjalën e rastit gjatë promovimit të librit për shpëritjet e shpirtit. Ajo ka vlerësuar mënyrën se si autoria shkruan për dashurinë, për jetën, duke u shprehur se kjo poezi është e kuptueshme dhe e kapshme nga të gjithë lexuesit. Cili nga ne këtu që jemi nuk ka ndier një përshpëritje shpirti. Dikush e ka ndier si përshpëritje, dikush nuk e ka thënë, po e ka shpërthyer. Dikush e ka thënë me zë të lartë, po gjithsesi ka mbetur një përshpëritje shpirti. Tema kryesore e të gjitha poezive të Albinës është dashuria. Është një dashuri që na prek të gjithëve, që ka tematika të ndryshme, tematika të veçanta, dhe kjo e bën librin më unik. E bën librin që thua, këtu ki shkruar një poezi për vjeshtën, këtu për ngjyrën, këtu për nënën, këtu për një ndjenjë dashurie, këtu për një peng. Që po ti mbledhësh gjithë pengjet tona bën një thes të madh ose një dhomë me pengje. Për jetën në vazhdim edhe me ato dashuritë e vogla, dhe me ato shqetësimet e vogla, dhe me inatet e vogla, edhe me shumë gjëra të tjera. Me një fjalë, poezitë e Albinës janë të kapshme dhe të dëshiruara për t'i lexuar. Nga çdo njeri. I ftuar në promovimin e librit ka qenë edhe gazetari dhe poeti i njohur Agim Xheka, i cili tregon se pasi ka lexuar disa nga vargjet e para të autores, e ka shtyr atë t'i botojë në një libër, ndërsa ka zgjedhur edhe të recitojë disa nga poezitë të cilat i kanë bërë më tepër përshtypje. Janë vërtet përshpërima shpirti ato që janë shkruar aty. I kanë ndier e i ka hedhur. Poetët që shkruaj në këtë mosh, arrin në atë pikë ku pëlqet të lumbaci. Durojnë, ndruhen se mos i përgojojnë, se mos i meren me ta që teme. Pas ta e thot, në tresh të vejta që i do të botoj, edhe shpërten e boton. Edhe boton fjalë zemre. Lërëm të dua, shpesher kështu më thua. Të dëgjoj buzagaz dhe qesh, nuk e di përse më do ti mua, pa shkruar për ty as një resht. Befas më thua duke qeshur, do t'i heqim të dy nga 30, do jemi të rinj dhe të gëzuar. Unë 39, ti 38. Papritur, më pushton hutimi, pastaj qesh me lot, e kushën i sjetën nga fillimi, me gjithse e dashuroj fort. Lërëm të dua, më thua, rëndësi ka të ndërrosh.
do jemi të rinjë dhe të gëzuar, do t'i heqim një 30, unë të bëhem 39, ti bëhu 38. Kanë qënë të shumë të miqë, tafërmit dhe dëshamirësit e poezisë që kanë marrë pjesë në promovimin e librit për shpëritjet e shpirtit të autores Albina Trebicka, ndërsa nuk ka munguar edhe poeti madhë Skënder Rusi. Disa prej poezive të saj janë recituar edhe nga nxënësit dhe një mësues i kolegjit Preka, duke merituar mjaft duart trokitje. Për shpëritjet e shpirtit të autores Albina Trebicka, sollën disa çaste të veçanta dhe mbreslënse, jo vetëm për atë, por edhe për të gjithë të pranishmit që shijuan momente të bukura gjatë këtij promovimi.